çfarë po ndodh në Serbi, por edhe personalisht me zotin Vučić, duke parë edhe atë çfarë ndodhi në Senatin Amerikan, besoj që ishte një sinjal as pak pozitiv për presidentin e Serbisë, por duat ndalim edhe pak tek veriu, tek asociacioni. Duam të shfrytëzojmë asociacionin që të zhbëjmë atë që Serbia po e bën sot me veriun, që ta fusim brenda strukturës së Kosovës, që e kontrollon dhe është nën ligjet e Kosovës, ka thënë Gabriel Escobar. Ka nevojë prapë më shumë garanci. Qeveria e Kosovës sa i përket asociacionit? E mira demokracisë perëndimore është që ndonjëherë pushtetarët edhe dalin pi japin llogarinë në ndiqimet seancat ndihjuese të parlamenteve respektive. Këtë rast zoti Bob Mendenes, kryetari i Komisionit për Marrëdhënie me Jashtë, ishte mjaft i ashpër, i drejtë për drejtë dhe sipas mendimit tim, mjaft korrekt në gjetjen e pikave të dobta, ta quajmë kushtimisht, të politikës së jashtme amerikane këti kësaj qeverie kundrejt presionit, gjithsesi jo presionit që i bëhet servis. Por mori të njëjtën përgjigje që ata e kanë dhënë dhe publikisht gjatë gjithë kohës sa i përket çështjes së asociacionit. Nuk është se pandemi çasje ndryshe. Prandaj këtu kjo çasja e zotit Escobar dhe çasja e zotit Çollet, është çasje shtetëve shtëpisë së bardhë, zyrtarja. Por gjithsesi në këto raportime çka mund të mësojmë deklarimet në mbetim. Edhe këto deklarime në mbetim të zotit Escobar, zotit Çollet, jo vetëm për Kosovën, pasi kishte lavdata edhe për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore. Ndërsa problematike shifeshin Bosnia, Malizi, posaçërisht Kosova dhe procesi dialogus. Natyrisht që asociacioni tani më duket që është kërkesë themelore e qeverisë amerikane, ndaj Kosovës, edhe posa që gjetja mënyrës për ta bërë ato brenda kuadrit ligjor. Por kjo është më lehtë për të thënë se për të bërë. Me këtë strukturë kushtetuese të Kosovës, me vendimin e gjykatës kushtetuese, shifet që ka një blok, ka një pengesë të madhe drejt realizimit konkret implementimit të asociacionit dhe gjetjes e një modusi të pranueshëm për të dyja palet, a themi.